Ju njohi me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ushtria izraelite raporton se trupat e më shumë se 1500 militantëve të Hamas janë gjetur në territoret izraelite. Në 48 orët e fundit, forcat aerore kanë kryer misione evakuimi, shpëtimi dhe mbështetje operacionale në bashkëpunim edhe me shërbime të tjera. Ata thanë se në total kanë shpëtuar 180 plagosur. Ndërsa në media sociale vijojnë të shfaqen video dhe pamje të rëmbimit të ditës së shtunë nga terroristët Hamas. Së fundmi janë pamjet e pengmarrjes së një nëne, Shiri Bibas, me dy fëmijët e saj, Arielin 4 vjeç dhe Kfirin 9 muaj, nga kibuc që ndodhet në jug të Izraelit. Mendohet se ajo është në mesin e më shumë se 100 pengjeve të rëmbyre nga Hamas ditën e shtunë. Vjen evakuimet nga Izraeli të qytetarëve nga Ballkani. Një avion i kompanisë aerore Air Montenegro me 10 udhëtarë në bord çulur në Podgoricë pas fluturimit nga Izraeli të martën mëngjes. Ministria e Punëve të Jashtme e Malit e Zi njofton se bëhet fjalë për 101 pasagjer që mbërriten në Podgoricë nga Izraeli nga vende si Mali i Zi, Shqipëria, Kroacia, Maqedonia e Veriut, Kosova, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Slovenia, Serbia dhe Suedia. Tensionet për shkak të konfliktit në Gaza të shkaktuara si pasojë një sulmi terrorist të Hamasit kanë shkaktuar përplasje edhe në rrugët e Londrës. Mbështetës palestineze dhe izraelitë u përleshën në një stacion metroje në kryeqytetin britanik ndërsa policia u përpoq të ruan terrenin. Përplasjet janë vënë re në një stacion në High Street Kensington në perëndim të Londrës. Të tjera protesta ka patur dhe përpara ambasadës izraelite, ndërsa izraelitët u mblodhën për të protestuar në Downing Street, në vigjilje për viktima dhe pengjet e marra nga militantët Hamasit që nisën një sulm të dhunshëm mbi kufirin e Gazës të shtunën. Kryeministri britanik Rishi Sunak vizitoi gjithashtu një sinagogë në Londër për të treguar mbështetjen e tij për Izraelin dhe më vonë dënoi sulmin e Hamasit në deklaratë përbashkët me homologët e tij francez, gjerman, amerikan dhe italian. Bashkimi Evropian është i përçarë në vazhdimin e ndihmës financiare ndaj autoritetit palestinez. Aktualisht, Gjermania dhe Franca i kanë ndërprerë ndihmat për zhvillim për territoret palestineze. Vendimi erdhi pas thirrjes së komisionerit të Bashkimit Evropian për zgjerim. Oliver Varhelyi kërkoi të ndërpriten menjëherë të gjitha pagesat për programet e ndihmës së zhvillimit të Bashkimit Evropian për territoret palestineze. Ndërsa nuk ka qenë në të njëjtën linjë i ngarkuari Bashkimit Evropian për politikën e jashtme Josep Borrell. Edhe ministri i jashtëm spanjoll Jose Manuel Albares tha të martën se qeveria e tij kundërshton pezullimin e propozuar të ndihmës së Bashkimit Evropian për Palestinën. Ky bashkëpunim duhet të vazhdojë. Ne nuk mund të ngatrojmë Hamasin, i cili është në listën e grupeve terroriste të Bashkimit Evropian me popullsin palestineze apo autoritetin palestinez apo organizatës së kombeve të bashkuara në teren, tha Albares në një intervistë për radion spanjolle sipas Reuters. Në të njëjtën linjë me Spanjën është edhe Franca. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.